Fillimisht fillojmë nga Charles Michel, dorëheqja e tij, lëvizja e tij politike për të shkuar drejt zgjedhjeve për të sfiduar politikisht siç thot ai. Si u duk lëvizja që bëri? Po, është një zgjedhje jo e paprecedent, por edhe jo e mirëpritur nga një pjesë e madhe e burokratëve europianë, të cilët u gjenden të paprgatitur për shkak se nuk kanë një emër pasardhës. Sikur se theksoi dhe kronika juaj më parshme, në qofë se nuk gjendet një emër dhe nuk përcaktohet një zëvëndësues i tij në afati më të shkurtër, atëherë kapacitetet e tij si drejtues i Këshillit Europian do i marë drejtuesi aktual i presidencës europiane, Bashkimit Europian, në këtë rast Zoti Orban, dhe kjo nuk mirëpritet nga aktorët e mëdhenj në Europë, duke marrë parasysh dhe fraksionet që kanë pasur me Zotin Orban, po edhe qëndrime që ka pasur ai në raport me ministrë çështje shmadhore, sikur se shikohet nga qendrat e mëdha europiane. Nga pikpamja e mirëfillit politike, besoj se bën sens për Zotin Michel, për shkak se më përfundon një mandat tashmë, dhe besoj se objektivi i tij dhe synimi i tij është jo vetëm vendi i europarlamentarit, por edhe mundësisht një portofol komisioneri në Komisionin e Ardhshëm Europian. Besoj se pretendimi i tij do jetë për një rol të rëndësishëm komisioneri, duke marrë parasysh staturën e tij, duke marrë parasysh edhe rolin që ka pasur një pjesë të madhe dhe marrëdhënien që ka ndërtuar me vendimmarrësit më të rëndësishëm të Bashkimit Evropian. Për të mbetemi pikërisht tek Orban që ju e përmendët, çfarë do të thotë, po themi, një drejtim i një institucioni kaq të rëndësishëm nga Viktor Orban për qasjen që mund të ketë ndaj Ukrainës në luftë, ndaj Ballkanit Perëndimor, që ka qenë në një farë mënyrë pozitiv që të antarësohet brenda vitit 2030, dhe ka qenë pikërisht një shifër kjo apo një vit i përmendur nga vetë Zoti Charles Michel, që drejtonte pikërisht këtë institucion të rëndësishëm të Bashkimit Evropian. Mendoni që mund të ishte pozitiv për ne? Po, në sensin më praktik të fjalës, kryetari i Këshillit Evropian nuk ka kapacitet ekzekutive, dhe ajo çfarë e përkufizon mandatin e tij dhe elementi më i rëndësishëm i mandatit të tij është në fund të ditës vetëm agenda që diskutohet dhe mënyra se si ndërtohet numri dhe agenda e pikave që parashtrohen përpara vendimarrëse europiane. Në këtë pikë, Zoti Michel pa dyshim që ka qenë mbështetës për agendën integruese të rajonit, dhe e kemi parë në deklaratat e tij të mbështetjes ndaj Shqipërisë specifikisht, por ndaj vendeve tjera të rajonit, kështu që nuk është se mandati i tij është karakterizuar në një qasje abstenuese ose një qasje jo konstruktive në raport me rajonin tonë. Zoti Orban pa dyshim që është një mbështetës i madh i integrimit të rajonit të Ballkanit në Bashkimin Evropian, e ka theksuar shpeshherë, madje duke kritikuar dhe vendet të tjera të cilat janë hezituese ose kanë qenë bllokuese për vendet e Ballkanit. Ai duke qenë se Hungaria është një vend që kufizohet me rajonin, ka interes të drejtë për drejtë, por sigurisht e shikon si pjesë të influencës që ka në një pjesë të mirë të vendeve të rajonit, dhe bën sens edhe për kalkulusin e tij të brendshëm dhe jo vetëm për politikën e jashtme. Mendoj se nga nëse do të përkonte një mandat ose patën një 6 mujor në cilin do drejtonte ai Këshillin Evropian, do kishte mundësi për përplasje dhe për një lloj pendimtarie në planin e diskutimeve në Këshillin Evropian, duke qenë se sikur se theksuat ju në raport me një sërë çështjesh madhore, Ukraina në radhë të parë, por jo vetëm, ka dhe edhe problematika tjera që lidhen me rruajtjen e institucioneve demokratike, me përpjekjen për të avancuar lirinë e medias dhe lirinë e gjyqësorit. Të gjitha këto elemente në cilat është kritikuar specifikisht Zoti Orban si aktor në vendin e tij, në Hungari, dhe shpallet si pengesë në një sër trajtash për avancimin më të gjerë të këtyre politikave në kuadrin e Bashkimit Evropian. Janë kritika cilat mund të analizohen me kujdes në secilën prej këtyre çështjeve, por në sensin më praktik besoj se nuk do ndryshonte shumë gjë nëse do merrte qoftë edhe për 6 muaj kryesimin e Këshillit Evropian dhe vendosin agendës Zoti Orban.